Conseguiu sublime! Tudo disse ele em êxito! Prepara a Crua Ministrice! Do Mendoza infatti então, e o Rodrigo, no che ne ha sniluci, e per il seu lati, patte, e o lei deturoni popoli tuoi, le due ti poni soppacti, non prive ne camera, se ci fanno do, me io, le metti, zoti rugati. Sepse ju e kryet krimin dhe ne do t'ju zbatim atë, jo vetëm në Shqipëri, jo vetëm në organet e drejtësisë shqiptare, në Evropë dhe kudo që të mundemi, mos e transformoni këtë lëvizje në teatr politik në për studio se është dorë. Dërimi njerëzit të jasin në shesh, dhe më frikë në kudinë e politike, dhe nuk kemi përën, dhe nuk do përën, rasi ditën që do përën, dhe ne do jemi si cipë tërë, që do mpimë në studiove, dhe do marim vota tua të qojmë në drejtim të partitur. Kërkoni logarit ku do që jemi, dhe të rrini në shesh, a e i që do vitë duke penjur ju në shesh, do këtë frikë nga ju! Bravo! Mos ju shku një sheshi! Protesta! Protesta! Nuk është në mëzike, është institucion! Bravo! Ose të zoni ka përnët!